Dhe tani kronika jonë sportive, skuadra e Tomorit ka mposhtur me rezultatin 3-2 Apolloninë e Fierit në një ndeshje e cila ka patur jo vetëm gola, por dhe spektakël. Tomori arrin një fitore shumë të vlefshme për garën për vendin e 5 në atë që mund të quhet ndeshja më e bukur e këtij sezoni. Një ndeshje mbushur me gola e përmbysje, por dhe tension si në fushë dhe shkallë të stadiumit. Një ndeshje që u nis dhe mbyll me gol në limitet e saj, por u deshën plot 5 gola për të vendosur fituesin, i cili është Tomori, që tani ngjitet në vendin e 6 në klasifikim. Duke përfituar dhe një gabim në mbrojtje të Tomorit, Fierakët shënojnë një gol për Guinness, kur kronometroheshin vetëm 12 sekonda loj me serbin e Apollonisë. Ky gol i shpejtë i Fierakëve ndryshon ndeshjen e Tomorit, që luan e gjitha në sulm. Për gjatë 45 minutave të parë, Beratasit u mbasin raste të panumërta me Sharavollin, Dycën, Dervishin dhe Becin, të cilët, sa për nxitimin e tyre, por dhe aftësinë e portierit të Apollonisë Harizaj, nuk e dalin të barazojnë. Po ashtu në këtë fraksion loje, Beratasit kontestojnë dy raste për 11 metrash. Faullet ndaj Sharavollit në minutën e 17 dhe ndaj Shkogranit Dyca në minutën e 31, ndërsa Fierakët qëndruan në mbrojtje dhe provuan vetëm nëpërmjet kundërsulmit, duke përfituar nga shpejtësia e sulmuesve të saj. Edhe fraksioni i dytë i lojës nis në sulm për Tomorin, dhe kjo fal lëvizjeve në formacion të bërë nga tekniku Dule, por nga nxitimi mbrojtja Beratase bëri edhe gabime që mund të rrezikonin një gol të dytë. Sulmet e Tomorit u shpërblyen me golin e barazimit shënuar nga Koleci pas pasimit të Sharavollit. Pas barazimit, loja bëhet më e hapur dhe janë Fierakët që shkojnë nga porta Beratase, duke arritur të gjejnë golin me kapitenin Hysen Shahaj pas asit të gjatës. Por pikërisht, atëherë kur mendoni se po vinte fitora Fierakëve, vjen dhe përmbysja e madhe e Tomorit. Në limitet e kohës së rregullt, është faulli i portierit Arizaj ndaj sulmuesit Galica dhe këtëherë ka penalti për Tomorin. Është kapiteni Paja që realizon nga pika e bardhë, por në shtesë është Sharavolli që pas një vertikalizimi i vetëm me portierin shënon golin e fitores për Tomorin. Trajneri Tomori Santiliano Dule është faqur pas ndeshjes i lumtur dhe i emocionuar. Ai ka komplimentuar djent për ndeshjen e bërë, por dhe ka akuzuar gjykimin duke e quajtur gjykim amator. Po ashtu ai tregoi se me ardhin e ti në krye të skuadrës gjarat kanë ndryshuar, e ai vazhdojnë të besoj sigurimin e vendit të 5 në fundin e fazës së dytë. Vërtet një fitore e vuajtur, po ne e kishim përgatitur ndeshjen mjaft mirë, që kur futëm në fushë kishim dominim psikologjik shumë lartë. Çunat ishin të motivuar, të karikuar, të mobilizuar. Besonim që 100% të ndeshjes do ta fitonim. Unë nuk dua të flas për arbitrat, po kam kritikat e mia për dy penaltit, të cilat ishin në pjesë parë. Megjithatë, edhe loja u fillua shumë mirë, pavarësisht se ishte goli po them më i shpejtë në botë për 20 sekonda pësuam një gol aksidental, por që e kapëm ritmin e lojës. U treguam mjaft agresiv, mjaft kërkus, para porte, dhe arritëm të besonim dhe në fund, dhe si pasoj e kësajt arritëm të merim dhe fitore. Sa e përshirë skemën e goli pasuar që në fillim? Po, DC e futi pak në angst dhe në trysni ekipin. Goli, ne kërkuam golin, Fieri mbro, ne sulmo, Fieri mbro, arritëm të barazonim. Kritike jashtë zakonshme për ansorin, mund të shikoni dhe në rubrik, 3 metra offside, edhe një ansor amator si bën këto gafa, me gjithate, kjo është për të parë dhe për të ripar. Bën u pësuaj gol që nuk duhet pësuar, me gjithate ne besuam për sëri, arritëm të barazonim, arritëm dhe të fitonim. Në sunuaj si në fillim e pjesës së dytë, por në fillim e kishë patur pak të galaksi, sa u kishë patë në vonë, s'keme e rejtë fitur në sunuaj. Nga dalësi nuk mund të themi, ritmi ishte i lartë, raste patëm pa fund, por edhe me futin e dy sulmuesave pasaj u bëm më kërkus dhe arritëm që të shënonim dhe tre gola. Kam betur edhe dy ndeshje, sa me ndonë se është realisht me konvencioni të jeshtë? Unë kam them, Berati me ardhjen time, është futu një adrenalin tjetër, një adrenat tjetër, është kjo ekip është ekip jashtë zakonisht kërkus, nuk njef se është brenda fushë apo është jashtë fushë, por me çdo kundërshtar që do të lozi Berati është pretendent 100% për të fituar çdo ndeshje. Kështu që edhe Peçën e kemi më së të arritshme nëse ne i fitojmë edhe këto dy ndeshje që na ka ngelur, që për mendimin tim janë më së të arritshme. Trajneri i Apollonisë nuk ka folur për ndeshjen, por ka ironizuar mikpritjen Beratase ndaj klubit të tij.